Prifti zgjohet nga koma dhe bëhet musliman. Një prift 87 vjeçar nga Spanja jeton dhe predikon në ishullin Java më shumë se 43 vite. Flet rrjedhshëm në gjuhën javaneze dhe dialekte të grupeve të ndryshme etnike të ishullit. Po ashtu është figurë mjaft e njohur në mesin e grupeve religjioze në këtë zonë. Ai kishte përjetuar atak në zemër dhe më shumë rinte në shtëpi, por kjo nuk e pengoi tu vinte në ndihmë vullnetarëve për të riparuar çatin e kishës, ku shërbente. Duke punuar nga lartësia, por ai arriti të rikuperohet nga koma, por tashmë si një njeri ndryshuar. Plaku i cili shpëtoi mrekullisht lëndimeve në shpinë, tani është në gjendje të ecë më shpejt. Ka pohuar fizioterapisti që është përkujdesur për shëndetin e tij në qendrën mjekësore. Ky ndoshta është plaku më i fortë 80 vjeçar që kam parë ndonjëherë, tregon ai. Siç ka rënë do t'i duhej të thyente të gjitha eshtrat copa-copa, ka theksuar doktori që praktikon mjekësinë për më shumë se 20 vite. Konvertimi i priftit në islam ka shkaktuar befasi tek shumë ndjekës të tij kishtar, por e rëndësishme është gjithashtu të theksohet se gjysma e pasuesve të tij tashmë kanë shfaqur interesin e tyre për ta pranuar islamin. Me që Allahu është ai Perëndia i vërtet, atëherë unë nuk dua të pasoj rrugën e gabuar deri në ditën e gjykimit. I besoj At Eduardos, ne të gjithë i besojmë atij, sqarohet njëri nga ndjekësit e priftit. Prifti i cili është ende nën përkujdesje shëndetësore ka urdhëruar ndërtimin e një xhamie të re dhe i tharët e ti tani kam pun të vështirë të gjenë mjetet e nevojshme për këta. Ne i detyrojmë i ati ton Eduardo për të gjitha të që i ka bërë për ne. Është prehur njëri nga besimtarët e devotshëm të kishës së vjetër katolike. Nuk kam ditur asgjë për islamin, kur nuk e kam lexuar Kur'anin. Mirë po në thellësi të shpirtit tim, sikur më foli Zoti dhe kërkoi prej meje të ndjek atë që është e shenjtë dhe dritë qellore. Kjo ndriçoi qenien time, mi hapi portat e arta të qiellit që u shfaqën përpara meje dhe Zoti më tregoi emrin e tij se ai është Allahu. Është prehur prifti më i ri i konvertuar në islam.